Ne tani duhet vazhdojmë me falënderimin e sponsorave tan AMC dhe Vaj Kristal. Faleminderit për mbështetjen si gjithmonë. Dhe natyrisht në komunikimin e përbashkët tonë ne vim tek barcaletat e javës. Kam përzier dy barcaleta. Të shkurta, të shpejta, besoj se me humor. E para një mesogrua ta themi 30 vjeçë me një fëmijë në duar shkon tek mjeku te pediatri. Fëmia duke qarë. Hajde zonjë, futu brënë, hajde urdo. Nuk e di, kanë gjithë ditën, nuk ngopet me qumësht, mërë doktor, nuk ngopet. Ashtu, po duke të tha shumë i pakët fëmia. Shumë i pakët fëmia, me qumësht gjirje mbani, apo dhe qumësht farmacie. Jo, vetë me qumësht gjirje. Opa, veja, pa vërja të biberonin, goj që mos ashtu ta. Mira, tere, se s'kemi punë e fëmijë, do të shkëm fëmijë, fëmija është i pa zhvilluar, është i pa këta, nuk ngopet. Zonjë, të lutem, mund të shtrijeni, shtrijeni, lutem, mund të ikni bluzën këto gjitha. Mos ka, shumë, pa komplekse, të lutem, do të shikoj gjoksin të uaj, fëlloj doktori, kape, gur, gur, e pa me, më falë, zonjë, thot, po, ka të drejtë fëmija që nuk ngopet me qumësht, ju s'keni pik qumësht në gjoksin të uaj. Më falë, doktor, po, unë nuk jam mami fëmijës, unë jam babysitter. Një goxha grua ja 200 kile po laje në pushimet e verës në detami. E peti? Për fatin e keq të sajnë, e pash vetë pra, kish një alamet gjoksi. Kur pa dashur në brapa i vjen një dalgë batice, e madhe hop, i këputi i recipetin, kupton? I ranë së tjenat gruas, dhe ku të fute një, ba, e zesa, edhe merë më bërthe gjoksin ja kështu. Me fjallë, ta mbasim së më shikon njëri, ba gjoksin, ku ta mbulon të, eti, eti, se shqetson njëri. Kur sa u afrote qatra, i vjen një fëmijë vogël, teta, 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 dhe lutem, në qëse të ti flakësha ta klyshet, me jep një mua.